Teksa Lami Jamal feston sot 17 vjetorin e tij, skuadra kombëtare e Spanjës është në nethet e zjarta që dhuron përballja finale për Kupën e Evropës. Në po të njëjtat tethe në fakt janë edhe britanikët, teksa urvatën prej kampionatesh ta kthejnë trofeun në shtëpi. A është e mundur? Çfarë do të shohim ditën e nesërme, por çfarë kemi humbur nga ky kampionat deri në këtë moment që po flasim? Kadri Birja, futbollist, më bashkohet në studio për të bërë të gjithë analizën e deritanishme. Kadri, mirëserdh. Faleminderit. Si jemi me parashikimet? Po deri tani mirë kemi qenë, besoj, kështu që deri tani na kanë dalë fiks. Kemi qenë pothuajse brenda pritshmërive tona. Cekam dhe këtu ke ju javën e kaluar që mendoja që realisht mund shkonte Anglia dhe edhe Spanja, dhe pse për Anglinë realisht kisha shumë shpresë që do bëni një ndeshje shumë të mirë, dhe besoj se këtë gjë e tregoi kundër Hollandës. Kështu që me atë që kemi analizuar, të paktën se po vjen dhe fundi i asaj që kemi bërë, jo, është vërtet kemi kapë që nga dita e parë deri më nesër mbaron komplet kompeticionin. Besoj se kemi bërë një analizë të detajuar të gjithë skuadrave dhe pothuajse kemi qenë brenda pritshmërive normalisht ndonjë çedim tek këtu, kështu që po besoj se kemi qenë brenda pritshmërive për ato që kemi parë ne dhe që kemi analizuar. Flasim pak për këtë ndeshje që e kemi lënë pa analizuar në të dy. E kemi parashikuar, mirë po nuk kemi arritur në atë pjesën e analizës. U zgjua Britania, u zgjua Anglia, sepse neve nga lajmet ndërkombëtare na vjen më thjesht në mendje Britania. Po mund ta quash të komplet Britania u zgjua. Unë mendoj që realisht Anglia bërë një ndeshje jashtëzakonisht shumë fëmijë, një ndeshje të madhe, siç mund të themi, një ndeshje që e meritonte realisht finalen. Bërë një 90 minutë që në 90 minuta bëte pressing lart, në 90 minuta zhvillon një futboll shpejt, në 90 minuta nuk i la asnjë lloj hapësire ekipit holandez, edhe në pjesën e shënimit golit të Hollandës që doi mes fusha, sepse nuk është se i vinte nga një aksion i rrjedhshëm që mi Hollandës, po një gabim mes fushës e shfrytëzoi mes ushori holandez dhe shënoi në tërësi. Pastaj komplet ekipi anglez zhvilloi për mua një nga ato ndeshjet e mëdha, siç mund ta quajmë, në gjuhën e futbollit. Dhe jo më kohë dhe unë kisha besim që realisht me lojtarët që ka Anglia dhe me cilësi që ka brënda, po ti do të ta bënde një ndeshje në të tila nivele, jo më për të parë që vërtet është një forcë jashtëzakonisht e madhe për të lloj kompeticioni Anglia. A ishte humbje largimi i Francës? Shiko, për ato çfarë ka treguar... E quajtëm një... Po, për ato që ka treguar, jo, po ta bënim analizën që në fillim të kompeticionit patjetër që do ishte humbje, sepse Franca ishte pretendente kryesore patjetër për këtë fitim europiani, po me futbollin e treguar në këtë kompeticion, jo, unë mendoj që realisht dhe deri në këtë pikë që erdhi pothuajse si mund ta themi në gjuhën e futbollit, më shumë e shtyn se sa erdhi vetë, sepse një ekip që shënoi vetëm 4 gola, edhe në ato 4 gola dy ishin autogola, një me penallti dhe vetëm një gol që e bëri kundra Spanjës një futbollist francez. Mendoj që realisht dhe Deschamps pothuajse e mbylli atë ciklin e tij ndaj Francës, për atë çfarë mund t'i japi Deschamps Francës. Sepse duke pasur një formacion të tillë, thua ti duhet kishte arritur më shumë. Patjetër, me futbollistët që ka, me lojtarët që janë brenda Francës, patjetër që duhet ishte diçka më shumë, jo vetëm edhe në qofse letë u eliminonte edhe nga gjysmë, po pak për futbollin që do tregonte në fush, nuk tregoi asnjë gjë. E kam thënë dhe që Franca shpeshherë në këtë kompeticion bëri shumë ndryshime moduli lojën, gjë që më bën me botrorin evropian më parë. Deschamps nuk e prekte fare pothuajse formacionin, gjë që të tillë e bëri Anglia në të 6-7 ndeshjet lojtit, po me të njëjtën 11 futbollist, kurse Franca ndryshonte shpesh, ndryshoi edhe sistemin e lojës. Deschamps ka qenë nga ato trajnerë që luante shpesh me një sulmues 9 ose pyk, siç mund t'i themi ne në gjuhën e futbollit, gjë që në këtë kompeticion nuk e bëri. Luante me 3 sulmues jo të mirë fjellë, duhet që zëvëndësonin të tre njëri tjetërin, dhe pa tjetër Deschamps dhjet që është nga to tre njëra që është shtritë nga shkolla italiane dhe nga një trajner si Trapattoni, dhe e vlerësoj të gjithë punën e ti ke pjesa e mbrojtjes, po pjesa e mbrojtjes që e qoj dhe në gjithë finale dhe pastaj nuk mund të ashtytë dhe do të më përpara. E drejt, nuk mund të flasim vetëm për Deschamps, duhet të flasim pak edhe për trajneret e tjerë. Southgate nuk është nga ata që e kemi lëvduar dhere mësot. Ndryshoj diçka në ndeshjen e fundit, apo mbetemi në të njëtat kuota? Po besoj se të gjithë opinioni nuk është se ka dhënë një merit shumë Southgate-it për deri për para kësaj ndeshjes kundra Hollandës. Unë mendoj që realisht jam prap i asaj gjë që ndeshja me Hollandën ishte nga ato ndrim marshi me nivelin më të lartë të mundshëm. Unë mendoj që edhe Southgate gjëja më e mirë që i ka bërë
Sajta Anglia deri në këtë momenti që nuk ndryshoi realisht, nuk ndryshoi, nuk lëvizi asnjë lloj lojtari në formacionin, luti me të njëjtin sistem, luti me të njëjtën dëshirë paktën për futbollistët që ishin brenda dhe besoj se kjo gjë i mori frutet e veta, pak në këtë ndeshje unë mendoj që ishte një nga ndeshjet kryesore, edhe kjo gjë ju kthej si benefit besoj trajnerit, edhe pse për gjithë ato kritika që janë bërë, besoj si i holli poshtë paktën ndeshje kundra Hollandës. Birja, nëse nuk ka ndryshuar që nga momenti i parë i këtij kampionati deri në fund, çfarë ndryshon ndeshja në fundit, pra mund themi që nuk kishte një angazhim të lojtarëve deri tani, apo sepse për sa kohë që trajneri është i njëjti, skemat janë të njëjtat, idetë që ai i jep se gjithë secilit prej lojtarëve janë gjithashtu të njëjtat, duhet të vëmë në dyshim skuadrën pastaj. Shikoj, unë mendoj që edhe pa paktën përballja që kanë pas Anglia, mendoj se mundi ketë pas në letër ekipet vogla dhe nuk ka si kanë dhënë atë lloj vlerësimi, ku gjithmonë brenda asaj të anës sportive. Unë mendoj që në ndeshje kundra Hollandës patjetër erdhi ajo ndeshja, siç mund ta themi, e fundit që edhe nuk duhet të çdonin pra si moment, dhe realisht nuk e kisha parë një Angli aq shumë agresive, jo një Angli që në topin e parë nuk e lente pra asnjë moment ekipin holandez të bënte qarkullimin e lojës. Hollanda pak a shumë ka një futboll si ekipi spanjoll që luan shpejt me topin dhe është një ekip që luan vertikalizimet i luan shumë. Besoj se këtë gjë Anglia kishte studiuar shumë mirë dhe e bënte bllokun që në bllokun e parë bënte që ke mbrojtja e ekipit holandez, besoj se kjo e çdoi dhe Hollandën për atë futboll treguar. Anglia, unë mendoj që kishte një lloj agresiviteti ndryshe në këtë ndeshje, siç nuk e ka pasur ndeshje të tjera, dhe patjetër një lloj saktësie mendoj unë, patjetër që ishte edhe një nga lojtarët kryesorë që unë mendoj që bëri goxha shumë mirë Walker, mbrojtësi i djathtë, gjë që në të gjitha ndeshjet nuk e kishim parë, por e kemi cekur shpesh tuk e ju erion që në futboll modern mbrojtësat e kraut edhe wingerët e kraut janë ato lojtarët realisht që zhvillojnë të gjithë ndeshjen në këtë futboll modern që ka ardhur. Kemi lënë pas shumë ndeshje tek tuke dhe të dhimbshme, jo vetëm për tifozët, por për ata që kanë parë këtë kampionat që prej fillimit e deri në këto momente, dhe pikërisht kur duhet të fokusohemi tek finalja, duket se UEFA vjen me një ndryshim për sa i takon lojtarëve më të mirë, tani më çmimi do ndahet edhe mes dy personash. Po patjetër se kur shkon në këtë pikë, patjetër dy lojtë me po ta shikosh paktën Bellingham jo për komisionin evropian se pak ka dhënë, po besoj në tërësi, kurse Jamal ka bërë shumë mirë pak në këtë European, se në ekip Barcelona nuk është se ka qenë ato pritshmërit, se dhe ekipi nuk e si, po dhe mendoj që janë dy lojtarë, po për mendimin tim janë dy lojtarë të momentit, dhe pa tjetër që do ndryshojë dhe pak kjo trendi që ka qenë gjithë kohë Ronaldo Messi, pse jo mos dalin dy tjerë që dhe futbol zhvillohet edhe të ecja ka më parë. Unë mendoj që janë të dy futbolistë jashtë zakonisht shumë mirë, të dy me cilësit të ndryshëm, po besoj që me merit, pse jo mos të jenë ato dy që të konkurojnë deri në fund, qoftë një për të fituar kompeticionin, po patjetër përfituar edhe topin e art. Këto janë gjëra që ndikojnë shumë në futbollin modern në këto nivele, rion, sepse patjetër janë përveç pjesës marketingut, pjesës menaxhimit që një futbollist ka, janë gjëra primare në futboll realisht. Në dekada lojtarët e mëdhej kanë pas probleme shumë për topin e art, ose kanë pas shumë ndërhyrje për topin e art, sepse ka qenë një shtys shumë e madhe për të vazhduar përpara. E drejtë. Gjatë këti kampionati, Kroos vari këpucët në gosht, Pepe gjithashtu deklaroi që kjo do ishte i fundit, Cristiano, por përveç këtyre emrave që ikin, të rinjt që po, si kur se përmende ti Jamal, apo të tjerë, a janë në nivelin e futbolit që ne jemi mësuar, a do mund të në bëhen kaq të dashur si kur se në janë bërë diri mësot Messi e Cristiano të paktë? Po, që se në mëllosh vetëm 3 sekunda për të vazhduar kjo pjesa, se më përqenë më shumë t'i cekin këto lojtarë që janë në vazhdime si përse sa këto lojtarë që po të rriqen. Unë mendoj pa tjetër e Williams është një nga to lojtarë të rion që jasë zakonisht ka bërë shumë mirë, po pak emri Jamal ka sfumuar se Williams e nga to lojtarë që ka luajtë për thujse të 6-7 neshet nga 90 minuta edhe ka bërë jasë zakonisht shumë mirë. Dhe një ndërtosh dhe Williams që po zhvillon futbolin jasë zakonisht shumë Spanja, të gjithë i detajlojë si i kam bështetur këto dy pa tjetër që po japin ato frutet e veta, se po të shikoj se musat nënç edhe ke Spanjë edhe ke Anglia nuk është se po bëjnë mirë, nuk është se po
po japin një zhvillim futbollit dhe të paktën edhe spanjollët dhe anglezët thua që okay, janë primari. Primar për momentin edhe ke Anglia, edhe ke Spanja janë dy wingerë. Të paktën Anglia, Spanja i ka dy wingerë goxha në të rinë mosh, njëri bën 22, dje sot bën 17, kështu që janë total talente që patjetër po rriten dhe po japin edhe një lloj ndryshim futbollit. Realisht, po jamin lloj se deri më parë siç e cekët dhe ju ka qenë Ronaldo dhe Messi, po kanë qenë një sistem tjetër futbolli, kurse tani po vlerësohet edhe kjo pjesa asit, po vlerësohet edhe mënyra se si ti po triblon dhe mënyra se si po e çon ekipin përpara, se dikur pra nuk kemi të bëjmë thjesht me Sumusin që shënon gole dhe kaq. Shumë sakt, dhe më parë ka qenë po nuk shënoi 30 gole se 35 gole në sezon, ishte shumë e vështirë që ti të quajë një futbollist i madh. Jamal ka shënuar vetëm një gol. Po një nga to golat me pesh, po ka shënuar vetëm një gol dhe shiko gjithë bota e futbollit vetë për të, sepse për rëndësin edhe asaj që zhvillon në fushën e futbollit. Dhe kjo gjë ka ndryshuar dhe është për mirë pa tjetër. Kurse për të shkuar pak ke pyetje e parë për Krosin e Pepe dhe Ronaldo, unë mendoj që shiko Kroos me moshën që ka realisht është 34 vjeç, unë mendoj që patjetër do të jepte futboll, po është pak a shumë janë ato tipik gjerman që duhet ta lënë me nder këtë gjë dhe mendoj që ka bëj gjë në dur. Ronaldo unë e kam thënë që në këtë kompeticion nuk ka dhënë asnjë gjë përveç se unë mendoj që i ka prish punë Portugalis, sepse edhe Portugalia ka ato lojtarë të wingra që ne i themi, po duke qenë shumë të detyruar në thonjza për të shërbyer Ronaldo, dalin dhe futbollistët e tjerë dalin nga sistemi lojës vetë apo nga mënyra se si mund luaj. Pepe, unë mendoj që 41 vjeç është shembull dhe po të rriqet me kokën lartë, që mendoj që ky brez i ri që po vjen në rion realisht po më pëlqen që është në këtë lloj zhvillimi dhe me këtë lloj sistemi ndryshe të maturit të futbollistit të madh. Mirë, çfarë do shohim nesër? Atëherë do jetë një ndeshje ndryshe mendoj unë, do jetë një ndeshje realisht shumë e fortë, një ndeshje shumë e mirë menaxhuar nga të dy, pa tjetër. Unë mendoj qofse Spanja do bëj këtë futbollin që ka bërë deri më sot, një Spanjë që mos të druhet aspektit final, po të luaj siç ka luajtur në të paktën në këto ndeshje e grupeve jo dhe ndeshjet e tjera. Mendoj që realisht Spanja do jetë një nga pretendentët kryesorë për ta kaluar këtë Angli. Në qofse Spanja do hyjë me një ekip që do mendoj që pritesh finale dhe nuk dua të gabojmë dhe duhet të jenë shumë të mirë llogaritur për këtë ndeshje, mendoj që realisht do ta ketë vështirë. Edhe Anglia po zhvilloi ndeshjen një ndeshje siç bëri kundra Hollandës, mendoj që do jetë një finale jashtëzakonisht e bukur, edhe një finale e hapur. Mendoj që janë të dy ekipe që kurrë nuk mbrohen, edhe me sistemin e lojës që kanë, po shiko kur vjen puna ke finale Arion, në e ekipet mundohen të shënojnë një gol dhe të mundohen të ta menaxhojnë këtë shënimin e golit deri në fund dhe pastaj të bëhet pak e bezdishme ose e mërzitshme në finale. Unë mendoj që kjo mund të jetë një nga ato finalet që mund të ketë shumë zhvillim futbolli brenda, nga ato finalet që mund të jetë një finale e bukur, edhe pse për mendimin tim deri sot vetëm dy neshe për mua ka qenë shumë bukura, Gjermani, Spanjë edhe Holland, Angli. Në gjithmonë në nivelin e futbollit duke pas aksione, shënime golash, dy luftime, triblime, kjo se këtu futet aspekti i futbollit të bukur. Me dhe dhe kjo dhe rreth drejtësajt rrugë. Te kjo lista e ndeshjeve tuat preferuara, nuk futet në do një e komptarës tonë? Po jo, nuk me ndoj. Komptarën ka luet me episode, ka luet me minutaje, ka luet 10 minuta, pastaj është shtërequr, ka luet 5 minuta, pastaj është shtërequr. Unë mendoj që kjo gjë nuk mund pakte nuk mund ta futesh ke ndeshjet e bukur. A mund të jetë një ndeshje me emocion? Po, ndeshja kundër Kroacisë që kishte emocion për mënyrën se si rrëdhoi ndeshja, por në tërësi po të futesh për aksionet, për gjërat, unë mendoj se nuk kemi akoma se kemi arritur atë pikë që ne të zhvillojmë një ndeshje të bukur. Shikoj, Holanda shkoi deri në gjysmëfinale, edhe realisht besoj se vetëm një ndeshje mund të ketë bërë edhe një pjesë mendoj kundra Turqisë, pjesën e dytë që zhvilloi një ndeshje të bukur, flasim. Se pak a shumë e kam thënë edhe tukë ju Erion që ka qenë një europian i vakët, një europian jo shumë i mirë organizuar nga ana ekipeve dhe nga ana trajnerëve, pam një Itali që doli me një sistem loje që realisht kurrë nuk e kishim parë, me një Itali që eliminoi Zvezën dhe goditën në port minutë 75. Realisht pra ne kam thënë që ka qenë një europian i vakët, ndeshjet e mira dhe ndeshjet me shumë prodhim futbolli brenda kanë qenë me pikatorë dhe ndaj dhe ne i mbajmë mend shumë mirë. Për çfarë do e shërbejnë kombëtarës tonë lekët që merë si dhuratë për pjesëmarrje në kompeticion?
Po shikon, nuk mendoj sepse unë pak do mendoj që këto nëse do na shërbejnë kjo anë ekonomike nga UEFA, do na shërbejnë të paktën për një zhvillim trajneri me experience për të ardhur, se ndryshe lojtarët tan nuk ose ka një lloj pagese këtu edhe po do ta konsumojnë prandaj. Pas shumë më shumë besoj do i shërbejë federatës për zhvillimin e fushave, gjërave, gjë që ato e dinë ti menaxhojnë më mirë, po në aspektin e futbollit të lojtarëve ose stafit nuk besoj se kanë një zhvillim, sepse stafi pothuajse është i rikonfirmuar brenda sajt anës ekonomik, besoj se e përballon vetë federata jonë, kështu që nuk besoj se mund të ketë në zhvillim në futboll, flas në lojtarët dhe në anën e trajningut. Pastaj në çfarë do jetë në zhvillim për fusha, për akademi, për gjëra, patjetër që do jetë një gjë jashtëzakonisht shumë e mirë. Cili ishte trajneri më i mirë i këtij kampionati? Po, shiko, pa tjetër për futbolin që ka dhënë dhe për ato që farë ka të reguar, Spanja vjen me 6 ndeshje, me 6 ndeshje fitorje. Nuk ka humbur asnjë ndeshje, nuk ka barazuar asnjë ndeshje, dhe pse me Gjermaninë shkoj me shtesë, po vjen nuk e qoj në penalti, drejt penaltive, po e qoj në e mbyllën në minutat shtesë. Më mendoj që realisht Dele Frente është një nga ato trajnere që ka zhvilluar të 6 ndeshje me nivel shumë plart futbolit. Nuk ka çeduar në asnjë moment, ka zhvilluar po të njëjtë nivel futbolli, një futboll vertikalizues, një futboll shpejt, një futboll befasues, dhe mendoj kjo gjë është me merit Spanjën që është aty, patjetër se nuk mund të shkosh kohë deri në finale. Kjo gjë ka qenë në tërësi, nuk është se ka bërë si e kanë bërë ekipet e tjera me Europa, siç e bëri Anglia apo siç e bëri Gjermania apo siç mund të ketë bërë një moment Franca. Spanja ka pasur një lloj stabiliteti nga fillimi deri në fund dhe kjo gjë i ka shërbyer zakonisht shumë, dhe mendoj që patjetër Dele Frente është një nga ato, përmendimin tim, nga ato trajnerë që në këtë kompeticion ka bërë goxha të bukur. Pra mund të themi me plot gojë që Spanja ka të gjithë komponentët e duhur për të qenë kampione e këtij European. Po, pra atë çfarë kanë treguar, i ka të gjithë komponentët. E ceka dhe pak më parë gjithashtu, nëse nuk do hyj me idenë që kjo është finale dhe do të rriqet nga gjithë kjo sistem lojë që ne e kap pak më parë, unë mendoj që realisht do ta kesh shumë të lehtë për ta kaluar dhe Anglinë. Nëse pastaj do hyjmë me këtë peshën, pritesh finale dhe mund të tarishen, nuk mund të jenë 100% të mirë organizuar për pjesën sulmit, por të keni ide edhe për mbrojtjen. Unë mendoj që pastaj do jetë një ndeshje që do jetë mirë llogaritur nga të dy dhe nuk mund të shohim atë futbollin që kemi parë nga Spanja deri më sot. Po që patjetër që Spanja ishte nga pretendentët kryesorë, pra atë çfarë ka treguar, kjo gjë nuk e vën dyshim asnjë. Patjetër edhe dy lojtarët i kthehet edhe Carvajal, një nga lojtarët shumë të mirë mbrojtës djathtë, që paktën unë kam thënë që trajneri spanjoll të gjithë lojë në bërshet ke dy wingerat e majtas djathtas dhe ke dy mbrojtësat i djathtë dhe i majtë, një pjesë katrore që unë mund të aqqoj që lëvizin gjithë mekanizmin e ekipit spanjoll, se shpesh të blë njëri tjetër, shpesh të njëri tjetër, dhe mendoj që me këte kace që ekipi spanjoll ka, unë mendoj që do jetë një pike fort shumë për Spanjën, qofse do më lesh dhe pak për pjesën e Anglisë. Edhe Anglia është u bërë shumë mirë foldën dhe sa ka Erion, janë ato dy lojtarë që realisht po ndihmojnë shumë të shty për para Anglia, dhe Walker këtë ndeshë kontra Hollandës ka bërë jashtëzakonisht mirë. I vetëm problem që ke Anglia ka qenë ka çeduar shumë mbrojtësi majt, sepse është një mbrojtësi djathtë dhe Southgate e ka kthyer në mbrojtësi majt, dhe kjo gjë ka pas pak probleme për një lojtar si Foden që të ketë gjithkohës ndihmë nga Alfi i majt që të mund të ndryshojë një tjetër. Gjë që ke Spanjë nuk ka ndryshuar dhe ka qenë gjithkohës në një trashëgim të durë, dhe besoj që edhe Anglia nëse do fusit një lojtar të midfield në sepse e ka, po e ka përdorë si zëvendësues, që do afusi që nga fillimi, unë mendoj që realisht do bëhet një Angli shumë e fortë dhe e bukur. Unë mendoj që pika më e dobët e Anglisë patjetër është vetëm portieri pikëfort është nga ato lojtarë që po të shikosh në letra, lojtarët anglezë Erion janë lojtarë që luajnë në nivele shumë klarta të gjithë, edhe më çudit pak fakti se si një shtet si Anglia nuk po rritet nivelin e portierave të vendas, sepse ka një portier që luan tek Evertoni dhe është në vend e 4 metë ose 5 metë mos gaboj, ku se të gjithë ekipet e tjera i kanë në nivelin top portierat. Lojtarët brënda e ka luen me Manchester City, me Real, me Arsenalin, me Liverpoolin, kurse ke portierit që donë, dhe kjo mendoj unë që do jetë pika më e dobët e Anglisë në këtë final. Por se cila do jetë pika më e fortë, ne do diskutojmë nesër, teksa dalin edhe formacionet, dhe ku do flasim specifikisht për secilin prej lojtarëve. Birja, faleminderit. Faleminderit juve.